Kryetaria delegacionit të Parlamentit Evropian në Komisionin Parlamentar të Stabilizim Asociimit BE-Shqipëri, Monika Makovej, ka reaguar pas zhvillimeve më të fundit politike në Shqipëri. Në kapacitetin tim si drejtuese delegacionit të Parlamentit Evropian për Shqipërinë, besoj fort se Shqipëria është duke bërë progres drejt antarësimit në Bashkimin Evropian dhe zbatimin e agjendës së reformave të BE-s. Unë besoj se qeveria aktuale është në rrugën e duhur në transformimin e sistemit gjyqësor të vendit. Reforma në drejtësi ka sjell rezultate të prekshme në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Sipas zyrtares evropiane, fatkeqësisht veprimet e fundit të opozitës rrezikojnë të dëmtojnë ritmin e këtyre reformave dhe po dërgojnë mesazhin e gabuar tek partnerët evropian. Episodet e dhunshme në të cilat opozita ka sulmuar institucionet publike dhe gjua që nxit dhunë e përdorur nga liderët e opozitës, është e papranueshme për çdo demokraci evropiane. Parlamenti shqiptar duhet të jetë platforma e vetme për zgjidhjet politike. Deputetët e opozitës kanë tradhtuar votuesit e tyre duke lënë mandatet, duke provuar se opozita nuk po punon për ta çuar Shqipërinë më afër Bashkimit Evropian. Matej Makovej, duke ju referuar zgjedhjeve të 2017-ës dhe raporteve të OSBE Odir, si dhe vëzhguesve të vendeve antare të BE-s, theksoi se Parlamenti Shqiptar dhe qeveria konsiderohen plotësisht legjitime.